kushtet i kem të mira. Tëna të mira të zotit i kem. Une jam e knaqne, une kom thonë vetë edhe po thama petë. Temeli i hynë, i banorve, është Halili. Kulmi, është popli. O vla, një kashore buk në hangsht thot, do të më kone e knaqne. Më kanë mledhë parët, dëburit që i ka dik. Edhe pensionin tem, edhe banesës teme. Unë e mujë mi dhonë hala, po unë këmë thonë shka tjetë e jemja, pe dikës teme edhe që të unaza, në gjishë që i kam, kanë me minzirë dhe kanë me mitë këtu. Banorja e shtëpisë të moshuarve tonë Begaj, një bukur gjatë tash me neve, e këtu po e shpalosi, zoti e shpërbleft tonën, tonja e ka gëzu një familje nevojtare me shtëpi të ri. Zoti e shpërbleft.